Jo, për momentin unë nuk kam ndonjë thirrje zyrtare, them kështu. Personalisht them se s'kam ndonjë thirrje zyrtare nga ambasadori, kështu që nuk jam në dieni kur dhe kur do të ndodhë kjo. Por, kur do që ta keni një kërkes të tilë të ngjashme, me që ka pasur konfirmime prej kryetarve të komunave të tjera, që kanë diskutime, ka pas ftesa të tilla të ngjashme për një takim të mundshëm gjatë kësaj jave me ambasadorin amerikan. Juve do ta pranonit këtë ftesë? Po, gjithsesi. Dhe në Po, po ju lutem. Po, cila do që t'jenë tema e diskutimit, sigurisht që mund të diskutohet për çështjen e zgjedhjeve të reja në katër komunat veriore, me që tashmë ka një dakordim ndërmjet Shtetit Kosovës dhe Bashkimit Evropian me marrëveshjen e Bratislavës që të ketë zgjedhje në katër komunat veriore. Juve në këto takim, kurdo që të ndodhë, dini gatshëm që të diskutoni potencialisht edhe mundësinë e dorëheqjes tuaj? Jemi të gatshëm për të diskutuar me secilën faktor, do të thotë që vepron edhe këtu në Republikën e Kosovës. Jemi gatshëm edhe me natyrisht me ambasadorin edhe me mekanizma të tjerë. Mirë po mendoj që kjo do rreth ndonjë pol zgjedhje, më mirë kishte me qenë të rrjedhin këtu nga ona e qeverisë tonë dhe e partive tona, kështu që ka nevojë të diskutojmë gjithanshëm për këtë në këto rrethona. Zotë Zeqira, jeni në komunikim, në kontakt të drejt për drejt me ekzekutiven, me kryeqeveritarin, apo edhe me ministrin e pushtetit dhe administrimit, pushtetit lokal, zotin Elbert Krasniqi, në lidhje me këtë proces, që tash e sa kohë po diskutohet? Jo, nuk kemi biseduar për këtë proces fare, as me kryeministrin që s'kam pas takim kur, as njerë për zgjedhjeve, kemi pas me zëvendës, kemi pas me këshiltare me kryeministrit në një takim me ministrin e pushtetit lokal, kur ka qenë akoma atë herë dhe betimeve, kur i dashëm. Mirë po, nuk kemi pas kogja motin as me ministrin e pushtetit lokal, me qenë se ne jemi zdo të duke konsoliduar, gati jemi veç fillimin e punëve, që po kemi punë shumë edhe angazhime shumë. Kështu që për këtë temë nuk kemi biseduar me asnjë fakturë, për jashtim të medjave që po e bojnë këtë pyetje. Mirë po, për çfarë do teme që neve na takon, neve jemi të gatshëm të bisedojmë me fakturët relevante, pse jo mos me shku ka ajo që është zgjedhja më e mirë. Dhe cila është zgjedhja më e mirë sipas juve? A keni ndonjë kusht juve zoti Zeqiri për të lënë postin e kryetarit komunës së Zubin Potokut? Jo, unë jam deklaruar edhe më përpara në pyetjen se cila do të ishte zgjedhja më e mirë në një palë zgjedhje që të mundshme. Njëherë për njëherë nuk shoh as para kushte, as kushte se mund ndodhin. Mirë po, në pyetjen se a ma mirë është shkarkimi, a dorëheqja vullnetare, une jam deklaruar se ma dhe dinitetshme do të ishte dorëheqjet vullnetare pas si marveshje politike, qeveri edhe partia demokratike në këtë rast, edhe kryetarët e komunave dhe të parapri marveshja politike dhe vullnetit tunë për të dorëheqër kishte me qenë ma e dinitetshme dhe kishte me qenë ma e favorshme, do të thotë në këtë rast për ekipin edhe të Republikës Kosovës në rastet bisedimeve mo për që po bisedohet edhe që shme thonë me Bruxellin rrëth kësaj teme. Unë e quj, do më thonë, këtë variant ma mirë e shoh, mendimi jam është, se so shkarkimin, si mas një iniciative që farë është njës nga Ministria Pushtetit Lokal, aja për mendimin tim lë shumë për të dëshiruar, nuk do të kësha preferuar shkarkimin, me qenë se edhe aja formë nuk pedi si mund të ndodhë, me qenë se na e kemi në 1972 në Kushtetutën e Republikës Kosovës që s'ka pas nevoj për ndonje regulore tjetër temi ose në aneks 10 tjetër. Kështu që mendimi im kishte me qenë marveshja politike do të ishte ma e dinitetshme dhe ma e favorshme do të thotë në këtë rast për interesat e Republikës Kosovës. Po, por në anën tjetër është kryeministri Albin Kurri, zoti Zeqiri, që në vazhdimsi ka deklaruar që kryetarët e rinë katër komunat veriore të zgjedhur me datë 23 prill nuk janë zgjedhur për të dorëhequr. Pa jo, është e vërteta, është asisoj dhe neve
Natyrisht ja, ku ma jemi të fokusum të tilë, me që po biseduat kjo dhe kjo tempo kryesisht për medjave, sa i përket neve, ne nuk e kemi diskutu me asë një faktor, temit. Këtë qashtje, mirë po, në qëtë se, na po... Zeqire, as me kryetarin e PDK-s, me Emri Krasniqin, se kene diskutu këtë qashtje dhe më tutje? Ja, jo, s'kemi bisedu për ndonjë palë zjedje, si që po spekuje, si që po të tuë tashë. Do më thonë, nuk kemi bisedu akoma, do të biseduina, mirë po në nuk shonë ndë një para kusht që mund vi, qëfar do varionti që mundu me hinë një palë zjedhe që mund të dalin të suksesme, do më thonë në rëthona momentale. Mirë po për të diskutuar, jam i hapur gjithë mundë, në qëfar do, gjysh me thonë kohë, jam i hapur për të biseduar tema që në atakojnë edhe neve naturisht edhe Republikës Kosovës dhe gjithë ne do të tatë unë jam i orientuar në linjat e interesit shtetënor, ashtu edhe qytetarë. Edhe sqarime me që ka mendime nga më të ndryshmet në ekzekutiv, sikur preferojnë këtë procedurën me peticion në këtë mënyrë që të shkarkoni, derisa juve vetë po e pranoni që e pranoni dhe do të ishte më mirë për juve që të ndodhte një dorëheqje vullnetare që është kërkuar së fundmi edhe prej ndërkombëtarëve. Zyqiri, shumë të faleminderit për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë këtu në Infomagazin. Faleminderit, besoj se u kuptuam drejt me qenë se temat me përmedia herë pas herë këta tituj po dalin kogja jashtë kontestit kur po i dhom disa deklerata. Jo, kam po thirrje, unë vetëm e dhash mendimin tim në rast se mund të ndodhë në një palë zgjedhje. Akoma nuk jemi në bisedime me asë një faktor për qëfar do variantit të zgjedhjeve apo të shkarkimeve apo të dërgjeqive. Kjo është aja, qa mirë po mendim jemi ke aje qëfar e dhash. Faleminderit shumë. Të faleminderit shumë, zoti Zeqiri. Kemi marrë informacionet në lidhje me këtë çështje shumë të diskutueshme së fundmi që ka të bëjë me një proces të mundshëm të shkarkimit të kryetarëve nëpërmjet një peticioni në katër komunat në veri të vendit. Në vazhdim ndërruar shikues, do të bëjmë një shkputje publicitare për të rikthyer më pas me pjesën e dytë të Infomagazinës, materiale të shumta, por që ndërlidhen kryesisht me reagimet për shkak të vizitës së kryeministrit Albin Kurti ditën e në Tetov dhe për urimin e një rrugë në komunën Çajër të Veprimtarëve.